Pasha po hyrin të përçarë në zgjedhje. Jeni ju përgjegjës për humbjen e mundshme të PD-s? Përgjegjës është ai që ka përçarë PD-n. A keni ju kënë një rol vejën? Skam asnjë koment tjetër për sot. Do bëni ju fushatat e Pashës për Skam asnjë koment tjetër për sot. Kontribuoni ju të fitoj PD-s në sotme, është bërë dhe publike dhe raporti auditit për sa i përket 500 milionë euro që akuzohen se Partia Demokratike ka marrë para ruse. Zoti Berisha tha që këto para nuk kanë hyrë dhas, nuk kanë dalë nga Partia Demokratike. Kujt është burimi? Do ne keni marrë këto para? Të pyesi listën e të ftuar për një festë të familjare. Zoti Basha do të bëni fushat në 14 maj? A do jeni aty në të gjithë? Sigurisht që po. Në zonë. Në gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit ju.